Marja kompetencave të ministrit të drejtësisë apo shkollës magjistraturës nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë janë disa prej shkeljeve të konstatuara nga komisioni hetimor për dy anëtarët e këtij institucioni, Elvis Cefa dhe Lulzim Lelçaj. Kreu i komisionit hetimor Armando Subashi ka listuar shkeljet që anëtarët e këtij komisioni kanë vënë re pas shqyrtimit të dokumentacionit prej mira faqe është ardhur nga institucione të ndryshme. Mos emrimi kryetarëve të gjykatave, duke mbajtur për një kohë gjatë si të komanduar, si të deleguar, por edhe se kjo lidhet dhe me pikën 6 të kërkesës, edhe kur janë emëruar, është pretenduar që emrimi i tyre është bërë pa përmbushur kriteret ligjore që parashikon ligji. Pak a shumë e njëjta situatë vret edhe për pikën 7, që është promovimi i një sër gjyqtarësh në kundërshtim me ligjin. Ndërkaq anëtarët e komisionit hetimor kanë njoftuar se tashmë ka mbritur edhe përgjigje e prokurorisë në lidhje me denoncimin e bërë nga Agron Kuliçaj, kur ishte zëvendës drejtori i policisë së shtetit ndaj Elvis Cefës, që aso kohë drejtonte agjencinë e kthimit të pronave. Regjistruar procedimi penal 6-19 dhe për penale të shpërdorimit të dyrës, parashikohen në njënë 228 kodit penal. Apo lishtë për këtë qështje vazhdojnë për e tonë. Kështë një informacion që në vëzruhet të kemi konsiderat për të djepur. Ditën e 1 të komisionit do zhvilloi seancë dëgjimore me nën kryetarin e KLD-s Elvis Cefa dhe anëtarin Lulzim Lelçaj, e më pas do të përgatis raportin përfundimtar, pasi mandati i këtij komisioni përfundon javën e ardhshme.